Është ndaluar njëri nga autorët e dyshuar të ngjarjeve të ndodhura 1/8/2020 dhe mëngjesin e djeshëm në një nga hotelet më të frekuentuara të zonës së Drilonit. Burime nga policia thonë se në pranga ka rënë Mariglen Topuzi 34 vjeç, si edhe janë shpallur në kërkim tre bashkëpunëtorët e tij. Në cilësinë e provës materiale u sekuestrua një mjet motor tip Suzuki, pa targ, dy skafandra të përdorura nga autorët, ku janë fiksuar prova biologjike dhe balistike të tyre. Fishek luftarak si edhe pamje filmike të filmuara nga kamerat e sigurisë. Konflikti mes Topuzit dhe pronarit të hotelit ku ndodhi ngjarja, daton që në Gusht të vitit të kaluar, kur Topuzi ka djegur makinën e jetmir muçollarit dhe për këtë ka përfunduar në pranga. Në shkurt të këtij viti ka pasur edhe një përplasje fizike në gjykat mes të afërmve të 34 vjeçarit dhe biznesmenit muçollari që ky i fundit të mos dëshmonte kundër të arrestuarit. Sipas njoftimit zyrtar të policisë edhe në Gusht të këtij viti, pra 8 ditë para ngjarjes, pronari i hotelit Jetmir Muçollari, së bashku me të birin, janë kërcënuar me armë nga i arrestuari. Nuk dihen ende motivet që kanë çuar në këtë përplasje gati një vjeçare mes palëve. Policia po vijon hetimet për zbardhjen e tyre, si edhe kapjen e tre personave të shpallur në kërkim. Një ditë pas ngjarjes së rëndë, ku dy persona të maskuar dhe të armatosur qelluan me breshëri me më shumë se 100 plumba drejt hotelit Voloreka në Drilon, ne jemi rikthyer në vend ngjarje. Ajo çfarë la pas ngjarja e rëndë, përveç frikës që përjetuan familjarët, por edhe pushuesit, është kjo zbrazëti me të cilën pronarët po përballen sot. Në drejtim të kësaj dhome është qelluar disa herë, pasi autorët e dinin se pikërisht në këtë dhomë ishte shtrirë shenjestra e tyre, në të cilën shihen qartë shenjat e plumbave. Sikurse mund të shihet, hoteli është boshatisur nga turistët. Më shumë se 25 dhoma janë zbrazur në mënyrë të menjëhershme, pasi autorët, sipas pronarit të hotelit, jo vetëm që qelluan drejt djalit, por plumbat kanë depërtuar edhe në dhomat e pushuesve.